بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله تندروار لزر ذموتر مسلما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمن ديتنا نيزت تموعي تبكور يكالوام دي بيست مضا اذا شمتر انسشم تموعي تبكور رمضان يكالوام ديت شنبار رحمتن ذمشيرنا اللهوت أوله الرحمة بيسا بار رحمة ماضي الله اقالوا مذيت شن الدوت وأبسطه مغفرة فالي بريت ماضي الله فالي انقاي ماضي الله بري جهنامت لا إله إلا الله ذا بفوت من ذيت شن تريت وآخره اتق من النار ذا بيسا تريت تريشي فوندت أمنستم غزيارمي اي جهنام هم نستم فالية لرم نغزيار مي إجهنا كريت مسلمان كريت نيرزت بادل ين كانديدات بوتنسيال برمشكون جهنا سبس جهنا ميوش بر نيرز قطان الله وقودها الناس والحجار لندت ديكسة جهنا ميت يان نيرز kush nuk e di të gjithë njerëzit ka mundësi me qenë lëndijëkse për pas ata që a i preashtan Allah e kanë e preashtan prap nuk e di për atë arsye ne i tutem gjehnamit ka gjithësisht tutem se jim lëndijëkse gjehnamit banori gjehnamit por në anën tjetër shpresoj se jim banori të gjenetit dhe punojmë për me qenë banor të gjenetit dhe bojmë dua me qenë banor të gjenetit e fundin i këti muaj të bekuar shpathat pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam litkon minë në Iran është amnestim për i gjehnemi që e me kuptu se në fjallorin ton për ta përceptuar me qartë së kurse lista e njerëzve këtë bo për madhe jeshtë zoti të barëke o talë. Ska njërin këtë dënja që mund të ma, ta ketë një listë të ketë ketë njërësit. Veç Allah o ka. Të barëke o talë. Dhe Allah i madhruar, gjatë këti dhe ditëshit fundit, kësaj pjesë e tretë Ramazanit, amnestën, falë, individ dhe njërës, pa kofi, për që jetë nësa, për hatër të muajt ma, për hatër të adhurimit, për hatër të badetit, për hatër të agjerimit, për hatër të Koranit, për hatër të namazit, për hatër për kushtimit të tyre, ndaj këti muaj të bekuar, për hatër të Allahot që e bëjnë, për izat zotit, Allah e amnestan, i falka gjehnemi. Dhe kjo është për bereqetit, dhe prej fryteve, dhe prej rezultatit të Ramazanit, pra Ramazani i madh, shumë i madh. Imagjina me qenë për atyre, që Allah vazhë o gjelë, në listën e vetërave tina, të amnestan, të fal nga zjarëmi gjehnemit, dhe del për Ramazanit, dhe je i falën, veç je falur nga gjehnemi, je amnestuar nga gjehnemi, dhe këshpëtu për gjithmonë, me emrët madhët Allah, azzu u gjel. Andaj, këto dhe dit që në kanë betur, të përkushtohem fort, e të punojmë shumë, e të ashtojmë intenzitetin e punës, zaten edhe natyre, këtyre dhe ditve, ashtë me punë më shumë se sa 20 ditë e para, por pasi që tashmë jemi kalitur dhe kemi kaluar ato ditë, e shtojmë intensitetin e punës si jemi në fund, sikurse ata sportistat atje, të cilët kur afrohen në fund, para se më afrohen në fund, e japin krejt energjinë e tyre, për derisa në fillim e ruajnë, edhe kamesi e ruajnë. Por ka fundi e shtojnë i tenzitetin e tyre të vrapimit, apo të lojës, apo të përdorin kret energjin që kanë, sepse fundi është afer dhe është më rëndësi me qenë, sama me intenzitet, sama me forcë, me përfundu fundin, me arrit deri të fundin, me përfundu kitë pun të madhë, kitë garë, Ramazan është edhe garë, mes muslimanëve, cili pëngritët ma shumë, te i madhë i Allah Azza wa Jall, pra të dëfishojë, ta trefishojmë, e shumë fishojmë punën tonë, ibadetin tonë, Koranin,
agjerimin, duan, istikfarin, lutjen, sadakan, zëqatin, sadakat të fitrin, e tjera e tjera të në këto, gjatyre dhe dëdve, nashta insha Allahu Teala, Allahu na amnestan nga zermin gjenemit, e nashpetan për gjithmon, Allahumma amin, walhamdulillahi, rabbil alemin.